Jemi rikthyer pas publicitetit, këtu në këndin tonë të gatimit, kemi përfunduar me gurabiet, i kemi pudrosur me plur sheqeri, edhe një pudrosje e dytë, sepse përthithen nga që janë të njoma. Wow, po, pse kam qëuar ka që largë, pse së kuptojmë, pse kam qëuar ka që largë, po. Sepse të gazën vëndin produktet e tjera, produktet e bukës së mistrit. Tani do të gatuajmë bukën mistrit, po. Ja, mbaruam me gurabiet, me shije limoni, kemi lexuar për bërësit e pasere, besoj se është më së e qartë receta për amfisat. Do t'i vendosim sigurisht për të pjekur. Edhe i vendosim edhe direkt tani, sepse është e njëta furçë që duhet 180, si tek receta e parë, e pufkave, bugzave, si të doni ju, dhe kalojmë tek receta jon e shumë pritur, receta tradicionale, buka e misrit. Buka e misrit nuk do për bërës të shumë, do për bërës të pak të fare. Që moti, dikur, pa tjetër që bësh vetëm e dy produkte, dhe mos të themi që kripa ishte shumë problematike, pra vendose vetëm misri, dhe misri jo i bluar mirë, misri i ashpër, misri graze, po të themi ne, dhe me ujë, kaq. Do të shtoj mielin, si kurse dhe kripën. Po. Ja që i largoj direkt. Ani, ne kemi këto për masat tona, për tavën tonë, sa mund të nëzërë, sa madhe mund të gatuajmë këtë bukë. Do të shtoj ujnë. Amvisat e shofin si pas tepsive që ka. Pa tjetër, që tani ne kemi filluar bukë e kalamojt, me presh, me spinach, por nuk quhet bukë misri. Kjo është thjesht bukë misri. Atë që... Nëse unë dua t'i jap një shije pak më të veçantë, pak fare më specifike, përzirja e mjellrave është gjëja më e mirë. Ju e keni recetën vetëm me një lloj mielli. Unë vazhdimisht jap gjithmonë dy alternativa. Për një bashkim më të mirë të miellit, të brumit, gjëja më e mirë është përzirja e dy mjellrave. Po, është shumë mirë. Nuk kam shtuar vaj, thjesht vetëm kripën. A shumë mund të avendosni edhe ju, mund të shtoni vaj pa tjetër. Është një recet vërtet krahinore në bas të krahinave. Ndryshon mizeqeja, ndryshon veriu, dhe shumë të shumëtave është një recet e veriut. Dihet që produktet më me ngushtit si kishte veriu, kishte bylmetin të zhvilluar, por mjellrat ishin gjithmonë më të kufizuara. Po, një që nuk pa kuptoj, pëse më lë mua të rikë shtu, kur mund të të ndimoj duke të shtuar ujin? A, jemi që duha të bivet. Po duha të bivet, po duha të bivet. Qëfar trajte duhet të ketë? Ose me profesionin. Me profesionin dhe shpia jo, të amë visë thjesht. Nuk e marë, profesionin t'ilë bivet. Shumë e sakt, shumë e sakt. Unë shumë receta i kam vjedhur, për hirtu së vërtetës. Jashtë, jo kam dodhur jashtë. Kam 11 vjetë Albana në këtë emision. Ke vjedhur. Që bolje. Nga 2 receta, 3 receta, bolje. Së është nevoja të shofë këtë recetë, jo. Atër, unë duhet të të tjeshtë, vetëm të tregojmë mambisave, sa i ujshëm duhet jetë këj brumë? Nëse ne duam, pra edhe ujë është gjithmonë në varsi, edhe ujë, nëse ne duam që të jetë impiksur mirë, të jetë e fortë, pa tjetër që ne ishtëm pak ujë. Nëse ne duham t'i pak më e but, shpesher i hedhin edhe pluhur pjekës. Unë e duham në këtë mas, dhe do t'i shtoj dhe këtë mjellin tjetër këtu, që të kem lidhjen organike më të mirë të brumit. Pa tjetër që ndryshon, sepse duha t'a theksoj, pa tjetër që ndryshon mjelli, mjelli që ne marim për buk misri. E mirat mjera dhe është të fshatarët. Sepse janë vërtet, jo vetëm tregtarë të duhur, po din të përpunojnë, sepse shkojnë dhe marrin në mullin që mullin të duhur, kurse tjetër janë fabrikat dhe tjetër janë mullin privat. Më përqen të asjaroj në detaje. Më përqen të asjaroj në detaje. Nënca sekrete ku e bleti i mjellin e misri. Do them të drejtë në mjellin e misri në konatë e marë, nuk halakatën në për dyqanet të tjera. E kam kryuar këtë mas. Pra kemi vetëm kripën,
mjellrat dhe ujin. Nëse nuk doni shumë shumir, mund të shtoni. Pra, si që shikoni, nuk për e bëj në formën e brumit. Nëse unë dua në formën e brumit, po nuk ne e për të mund si mjeli mjestri që të bëjmë një brum si mjeli grurit. Se shkëputet, pra ndaj dhe bëhesh gjithmonë për zjerja. Jo shumë lidhur, po. Por, mjeli që është pak më i bardhë, është më ndryshe. Niki, të lutem, një letër. Ja, zbëgati të një tek. Pjekje. Nëse e këpës nuk është kushtavësh me madhe, në base është kjo, nuk e dim sepse janë të dyja, ose më të vendosim të dyja. Ka një letër pak më të vogël, ose dhja të kjo mund të vendosim. Tava e kuqe. Letrën të rrime. Dyrën e këtë masë, kam duar të opë. Pra, e kalojmë, po pra ndaj e tonë, i kam. Dhe sigurisht që do të nivellojmë, do të sheshojmë të kë vëndi ku e hodhëm. Këtë këtu. Si që kam duart. Do të japim në gjyrë, do të piqet mirë në temperaturën ku kemi vendosur furën, do të piqet edhe... Me të jetën temperaturë, janë edhe gurabia, edhe buka e misrit, por edhe bukëzat. Sot kemi zjedur që të kemi... Që vendosëm të piqen në pjesën e parë. Furën, non stop, dhe... Ja, ok. Ka që përsa i takon bukës të misrit, por me qëfar do të shoqërojmë? Si do të servirim atë në tryezë? Besoj se e përfituroni kur keni qëndë një restorant tradicional, se si u vjen buka e misrit, më pas si për është ajo salca e kosit, që ka edhe shijen e hudrës dhe të aromave të tjera. Unë do të lexoj tani recetën në ekran për t'ju treguar raportin e ujit dhe të miellit të misrit për përgatitjen e bukës dhe më pas salcën e kosit, tjetër çfarë do t'i shtojmë asaj. Buka e misrit ka 1 kg miell misri, 1 litër ujë të vakët dhe 1 luksupe krip. I bashkojmë së të gjitha së bashku i vendosim 1 litër pjekje në një tavë dhe e pjekim. Për salcën e kosit kemi 5 lugë gjelle salcë kosi, 5 lugë gjelle ajk, 4 thelpin hudhër, krip dhe piper i kuq. Buka përfundoi procesin, tani do të meremi me salcën. Edhe, ku kemi atë letrën tonë të dashur? Letrën poshtë të dashur. Kemi salcën, ajkën, hudhrat dhe piperin e kuq. Shof që kemi dhe ca fara speci djegës, do t'ja shtojmë, apo si janë fara djegëse? Po, po. Për t'i dhe nga të lezetin e shijes kër e servirin. Pra, unë këtu kam salcë kosi që shëqërohet shumë shumë mirë me ajkën e qumshit. Nëse ju nuk e keni dhe ju më kotë përzirjet e mija janë të tila, ne mund shumë shumë mirë bëjmë një tretje e hollojmë me qumësht. Pra, jakë gjithë mon alternativat kërë nuk kemi zëvëndësuse. Zëvëndësuse. Në ta punojmë. Pa tjetër që nga merë. Dhe kjo salcë me pas jetet në një bukë të nxetë apo të ftohur? Po, të nxetë. Pra si tjetë pjekur. Të nxetë. Pra gjithë mon, ka mënyra. Pra më duhet e gjithë kjo mas e qumështit. Që e largojnë dhe këta. Duhet të jetë e ushme, për të vetë me në arsyët që të potiset mirë, të përthithi buka e misrit, të përthithi salcën. Nëse ne duam të buka e misrit, shumë shumë mirë dhe bukën e misrit. E kalojmë në skuqje, me gjallë. Pasit jetë pjekur, thjesht të jabim një aromë gjallë. Një aromë gjallë. Me që unë sot kam vendosur vërtet gjallë dhe nuk doja që gjithandej të kisha gjallpin. Po këto recita nuk qëndrojnë në një tavolinë, kështu që i gatuajmë për ditë të ndryshme të javës. Pa tjetër, po, mua, po të më pysysh si Albana, do në unë vendos shumë shumë gjallë pasaj në të gjithë, dhe do thot, tani prit, zhdoja në visë, do thot, shumë gjallë për Albana sot, sepse ajo në visë, i shikon për të rrezën e saj. Mirë, gjithë e si këto dhjetë që nuk janë, nuk janë për një tryezë. Kjo mas e duhur, pa tjetër, do të shtypim hudra, që do të shtypim hudra,
dhe hudra do mirë. Sepse hudra është ajo që do t'i japi aromën e veçantë. Për të larguar aromën në hudrës, pa tjetër, konsumojmë një mollë më pas. Shumë e duhur është... Majdanozi, molla, qumshti, shumë janë disa variante. Shumë e duhur është... Qa është energjiku? Mentja. Mentja, po. Është armiku kryesor i hudrës? I aromës të hudrës, sepse... Që? Ka aromë vetë, më të mirë dhe ndoshta më të... E ekzekuton? Qëndruar. Në përtypjen e parë. Po. Ja që? Pavarësisht, aromës duke ditur pastaj vetit që ka hudra në organizëm. Po të duam, po të duam, shtojmë pak vaj ulliri për t'i dhënë atë masën më të duhur të kremozitetit. Më të duhur. Vaj ullirit një mon shumë në salcat. Pa tjetër nëse ne do kemi salca të punuara me tel ose në nxehtësi, pa tjetër që ne në ndihmon gjalpi. Kurse, në kremozitetet që ne kemi me produktet e bilmetit, ne përdorim gjithmonë vajin e ullirit. Do të shtoj pak piper të kush plurë, si kurse pak farës për zjekës. Për të vetë me në arsye që unë duhet të ashtoj më pas kur të mbaroj dhe buka e misrit. Pa tjetër që edhe pak krip. Krip. I trazojmë. I trazojmë dhe këtë mas ne do të avendosim në frigorifer. Pa. Nuk kalojmë në masat si tarator, sepse është tjetër gjë, është film tjetër, është stacion tjetër dhe nuk në takon. Nuk shkon nuk e të avendosim të buka e misrit. Mjafton të trazojt mirë, se duhet jetë shumë delikate. Kam përshtypjen shumë kremoze. Pra, duhet të pakën të jetë një orë në frigorifer, që dhe grilja e hudrës të jetë zbutur të kosi. Pra që ne mos ta kuptojmë. Zbutur të aroma. Do thonë ju mund të avendosim në plur, hudrën plur. Absolutisht jo, sepse nuk ka të shije. Dhe ne të na duhet shija intensive, por që dhe dhëmbi të përtyp hudrën. E vendosim në frigoriferu dhe unë them tani që të heqim një rën taft, të sillim bukuzat. Pa tjetër tapën e bukuzat. Që të përgatisim edhe mbushjen e tyre.